në orët e pasdites, klinika infektive e qendrës klinike universitare të Kosovës ka informuar për vdekjen e një pacienti i lindur në vitin 1957, që është nga komuna Rahovecit, dhe cila ishte e shtrirë në këtë klinik që nga data 3 maj 2020. Përveç që ishte e konfirmuar me COVID-19, pacientja cila ka ndruar jetë, kishte edhe disa smundit tjera shoqëruese, cila duket që e kanë bërë më të vështirë luftën e saj për mbijetesë. Ajo që ka mund të thut është që deri më tash, në nivel vendi kemi 29 persona cilët kanë vdekur nga COVID-19, prej cilve 20 i takojnë komunitetit Shumic, nërsa 9 tjerë janë kryesisht rastet cilat janë nga veriu i Kosovës dhe cilat gjithashtu janë raportuar në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Sa u përket shifrave tjera rreth situatës epidemiologjike në vend, deri në raportimin e fundit kemi 10.130 testimet kryera, kemi 895 raste që kanë rezultuar pozitiv në SARS-CoV-2, 657 pacient të shëruar, 29 të vdekur, si që thamë, dhe kemi edhe 209 raste aktive të cilat urojmë që të kenë përfundim të mirë. Zoti Hoti u raportua edhe për vdekjen e një paciente tjetër nga Xhilari që kishte mposhtur COVID-in. Ka ndonjë ndërlidhje këtu, apo cilat janë informacionet apo është rasti izoluar në fakt për cilat Ministria e Shëndetësisë nuk ka shumë detaje? Që t'jemi sinqert, nuk kemi shumë informacione me që vinë nga tereni, mirë po ajo që ka mund të thuhet është që jo se cili pacient i cili është me COVID e ka si shkaktar primar vdekjen nga COVID. Në rast se bëhet fjalë për një pacient që e ka te kaluar më erët këtë smundja, atëherë mund këtë qende një shkaktar tjetër që ka qunë në një përfundim të tillë. Për këtë, natyrisht, jemi duke hulumduar këtë rast, pa dyshim se ekipet janë në teren. Zoti Hoti, një informacion i rëndësishëm për shikuesit e Klan Kosovës që për ndjekin drejt për drejt. Tani, natyrisht, për gjithë është me masat e ndërmarra nga Ministria e Shëndetësisë dhe me qarkullimin e bujshëm që po bëhet së fundmi dhe me atë që po cilësohet si thyrje drastike e rregullave të institucioneve të Kosovës. Sikur janë paralajmëruar përsëri ashpërsime në kuadrë të masave institucionale. Sa ka të vërtet këtu dhe çfarë ka konkretisht? Komiteti për menaxhimin e pandemisë COVID-19 sot ka mbajtur mbledhje të rregullt në të cilën të gjithë pjesëmarrësit që janë nga institucionet ndryshme qeveritare dhe nga organizata që participojnë në menaxhimin e kësaj pandemie kanë konstatuar që ka një përketësim sa i përket situatës epidemiologjike për shkak se në 3 ditët e fundit kemi pasur ngritje të rasteve pas një ulje në nivelin minimal, edhe në para disa ditësh numri i infektuarve ka arritur në ne. Dhe ajo që ka shqetësuar më tepër komitetin është mesazhi i gabuar që është përçuar në popullat, e cila lirimin e masave sikur e ka kuptuar si një mposhtje të pandemisë. Realisht shohim që niveli i disiplinës si në mesin e qytetarëve ashtu edhe bizneseve ka rënë në zbatimin e rekomandimeve të dhëna nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe kjo ka nxitur komitetin që bëj disa konstatime dhe ta merë parasysh zhvillimin e mëtejnë gjatë gjithë javës se si do të reflektojë edhe situata epidemiologjike, por si do të cilën edhe qytetarët dhe bizneset karshi masave të ndërmarra. Në rastin fundjavës konstatohet që situata po përketësohet, sidomos me rënje të disiplinës në zbatimin e rekomandimeve, atëherë mund të shtyhet fillimi i fazës së dytë të hapjes graduale ekonomike që ka qenë paraqitur me 18 maj. Ta sqarojmë, tash nuk ka ndonjë vendim i cili e shtyn fazën e dytë, mirë po në rast se shihet që rastet me SARS-CoV-2, përkatësisht me COVID, po rritën dhe në rast se bizneset dhe qytetarët vazhdojnë të mos i respektojnë masat cilat janë ndërmarrë me qëllim të rujtjes së shëndetit publik të tyre, atëherë mund të ndodhë që të nxirret një vendim i cili e shtyn fillimin e fazës së dytë të hapjes graduale ekonomike. Por po e përsërisim edhe tash, nuk ka një vendim tjetër përveç atij që është marrë më herët, që parashikon që kjo fazë filloj me 18 maj, mirë po kjo nuk nënkupton në asnjë mënyrë përçimin e mesazhit në popullat se lufta kundër Covidit ka përfunduar, apo se e kemi mposhtur një pandemi e cila siç e kemi pa po shkakton edhe probleme serioze në shumë shtete dhe nuk do të mendojmë që ne e kemi tejkaluar qysh tani.